Në fshatin Troshan në Lezhë është kremtuar festa e ullirit. Të pranishëm autoritete vendore, fermer të zonës dhe jo vetëm mundalen të rëndësia kultivimit të kësaj kulture, që për banorët të kësaj zone përkthehet në të ardhura. Për kryetarin e bashkisë Pierin Ndreu, kjo zonë është ndër më prodhuese dhe si e tillë, do të marrë edhe vëmendjen e duhur në vijimsi. E para dhe mbi gjitha është një zonë mjaft punëtore, bujare, njerëz të cilët prodhojnë pozitivitet duke punu çdo ditë dhe duke dhënë produkte të ndryshme, bujqësore, dhe deri në agroturizmat. Është fantastike që prodhimet të shiten dhe të shiten nëpërmjet agroturizmit duke krijuar një menu shumë bio, e cila është vlerësuar tashmë dhe certifikuar nga gjithë. Traditat tona në gjithë fushat janë tradita shumë pikante, të cilat ne duhet i ruajmë, duhet herpasere edhe t'i shfaqim. Edhe ajo pjesa e përpunimit të vajt ullirit se si del dhe vështësi që ka, janë pjesa asaj sakrifica, asaj përpjekje për mbijetesë që kanë bo gjithë banorët e kësaj zone dhe zonave tjera për të siguruar bukën e gojës. Kanë qenë kushte shumë më të vështira, s'ka qenë teknologjia, por ama ato kanë gjetë mënyrën se si t'jetojnë dhe si ta japin produktin me këto kushte të kohëve të shkuara. Fermerët të zonës tregojnë bilashtësinë dhe vijimsinë e traditës së kultivimit të ullirit, duke u ndalur dhe tek problematika që hasin, sidomos sa i takon vaditjes dhe mungesës së tregut. Një fjalë e vjetër që thuhet: vaj ullini dhe padrejtësia dalin në shesh shpejt. Dhe edhe një tjetër që thuhet: kur nuk ke kish as xhami, shko lutu në një ullin. Pra që ashtë që bashkon të gjithë njerëzimin e botës, pa dallim feje, krahinë e ideje. Troshani historikisht prej 5 shekujsh që unë jam i ram të zona, ne kemi kultivu vetëm ullirin dhe vreshtarin, edhe pemtarin. Troshani ka pasë 4 lloj varietetesh ullirit. Ka pasë ullirin e ullastër që quhet sot frantoja italisht, kem pas ullinin e kokrën madhë për ushqim, kem patur ullinin e kypqor dhe ullinin sterbijak. Këto dy varietete u përdorshin për fergesa që ishin dhe vaj i hol. Kurse sot, si pas aplikimeve që dhe granteve që ka dhënë shteti, ka arrit në fshatin Troshan 28.000 rajnë ullin të ri dhe të vjetër. Troshani njivet për traditën e ullirit, pavarësisht se është nxjerr pak më pa. Nuk ka qenë vidi keq, ka pas goxha provim. Si në ullirin kokrë që i themin e të mallë që është i konsumushëm, si për në ullirin ullastër të voglin që është përdoret për vaj. Dhe më kryesore është jo vetëm sasia, por çdo vit ka cilësi. Ideatori këtij aktiviteti, Paulin Zefi, tha se ideja e këtij organizimi bëhet për të risjellë vëmendjen ndaj kultivimit të kësaj kulture, me aq rëndësi që nga lashtësia deri më sot. Troshani, duke qenë se përveç kolegjit, njihet për historinë e tij të lashtë, për ekspeditat e para arkeologjike që janë zhvilluar këtu, edhe për shumë karakteristika të tjera si fshat, e veçantë këtij fshati është edhe kultura e kultivimit të ullirit. Edhe mendova që e propozova, dhe me thanë si ide, si projekt ide, se të nisim si fillim, bëj një fest, si fillim, për ju dha ma mira shpikrish kjo dhe për ju dha vjeljes e ullirit, dhe mendoj dhe besoj, e me sigurët se do të kthehen në tradit. Ky është e fillimin, që se kemi ndonjë mangësi të vogël, është aktiviteti parë, që shvillojmë aktiviteti parë i këti formati, dhe mendimin e bizneseve private të zonës, sigurisht, edhe vetë banorve, edhe bashkisë Lezhë, do të cilojmë të akthejmë në një tradit vjetore në mënyrë se çdo vit të festohet. Nuk mund të themë ndoshta me datën 26, kjo varet edhe nga koha, sepse periudha më e mirë për vjelin e ullive këtu në Troshan është mes 15-s dhe 20 tetorit, pra siç e dimë gjithë, ne jemi nga kjo zonë, pra do të ishte mirë se të ndiqet çdo vit dhe jam i sigurt se kjo traditë tashmë ka nisur dhe do të dalet më. Vetëm në fshatin Troshan janë të mbjella mbi 49.000 rën ullinj, ndërsa aktualisht është koha vjeljes së tyre.